Niciuna? Pe Marsin și Domnul Iubi, așa vă chiamă și Iubi. Chiamă și trei, mă am dat o linie cu prezință. Trei, trei. Mă vădă puneam nivelul opozitor și pare, eu îi pe șmau, o inumi numă, numă, mi vodă. Nu cam, nu, asta îi fac cu ședință. Instrumente de mușnete, am de tot ele. De prim-ministri, de ministra, de creatoare de comunale. Ungami mușnete tine, ce aș fi fost. Mușnete moral. Ce aș fi mușnete moral, eu am să eu nu șite, să nu grem. Nu persoană, să nu frisoană. Ține de anarșie, ce mendo faci, venosi, ce zia e luzi, e barba sinistăs, n-a fi domnul, i dâti. O șum njerăs, for, businessmen, ne sim pe, ne sim te dore, nu vă pes. E mund mi ami, ni mi dio mi ami, o 500 mi euro, ce am mi ami, ce bărë dhe dute, dhe dhe zonë me mit mamë. Ne 2-300 mi, dhe mi e nafiu, dhe dhe unë i bëjt e 1 milion euro. Si ami, nuk do, 500 mi euro, s'ka asë në qimë, se ju i tjekë më mirë, s'ka asë 500, asë 500 euro, asë 500 euro. Si ami është kushtetin moral i opozitës, që nuk lejon që opozita bëhet objekt shqitje dhe vëbërën. Kushtetin moral i opozitës është fjallë e dojës dhe bimja. Gjuha e pushtetit vërtet. Kryeministrit, ministra dhe kryetarit komunës është dhuna, shabashë, këtësmimi për në agjim të punës. Shka dojë në të dëshërë të sëru? Flet për dëshëja, apo flet gjuha e forësës? Flet pushtetit, që i kërstan njëzë. Kryetari komunës, kryetari i parë, kryetari i dytë, dhe kryeshefi arsimit. Nuk bisedohet për në një ide tjetër. Do t'isha pranu vetër tre argumente në zëjatë i fundër zëjatë. Êshtë i pavarashëm, ma zonë. Êshtë antikontrat, asesit, shqitet të i korruptur, ja. Kjo është ajo që ndodhi me listën me njësit zëdore nëmër 5 dhe me kandidaturën e zëjajunit. Ashtu ka ndodhe dhe përbatë. Kështu ka ndodhe në përbarë. 20 vjetë jemi të skejtë, dhe 20 vjetë nuk ka një asë kush që të me kushtojnë. Kush jenë kandidatët, kundër kandidatët të zjarë. Milionerë, si Ramit Merko që është një zemi në mund nga jatë. Dhe ka pa tjetër të kandidatët. Ne duhet të të rrimisht të mbështetim i kësaj rrugë. Të të rrimisht që kojmë drejtë kësaj rrugë. Nuk është të drejtë të sildje. Të gjitha ta që janë kërstu me vendin e mund, i kretarit po mund, i njemi drejtori, pri drejtori tjetër, lirisht të të bimë nuse, do t'i mbroj opozita dhe kushteti morali opozitës. Pse ka e njërës që funksionon për sënim? Të zënë vejtë, nuk shqipet, nuk ka të nevojë për një vendin. Kjo është një gabim shumë i mashtë, kjo është rrugë e mbarë, rrugë e drejtë. Rruga tjetër është katastrofë. Unë ka marrë të jam të sjarinje, sa i përket votës, ju të gjithë njëri të përgatimu. Të gjithë e dini situatë. E dini se asë një përgatim i bëdërisë dhe jali apetit nuk është të sustë. Unë bëdë atë u bëdë pyëtje publike. E gjeni bëdë gjuhën, s'ka përgjitë. E gjeni bëdë përfasim dhe drejtë, s'ka përgjitë. E gjeni bëdë integrimi të votime pasës në të nusë, nuk ka përgjitë. Në njërë shqiptarë që të jetojnë në pakë të lëqë dhe në infrastrukturë të rastrofate, po e këri bërë. Ne nuk kemi asë një arsime që këtë herë, forë dhe fuqishëm të mbështesit kandidaturën e profesor Jashtë. Të mbaj me në fjallë, gjithë kjo haparitë për të apojkotu kandidaturën e profesor Jashtë, Dhe vetë gjallë është nëshë,
Mercato non è frio, hanno quella candidatura della Macedonia, sono tutti di quei cotoni, io se sì, sono qua più scelti. Imitazione del vinicari politica ci vuoi, se poi scambiamo e ci rincontrare, va a sto il posto di partire, razionalità, a po' più di razionale su un paracolo. Se si vuoi cotoni di chiedere il parlamento, se vuoi cotoni se puoi lì, se ne è simile forse, c'è il presidente, është qështja që ta zirë qështje kompare. Ja, qështja kompare në mëvare prej parlamentit dhe prej qeverisit. Ka shumë në rrasë tjera për cilja të flasë, por nuk rezikore që ta zjasë për shkatë që mund të duke si spiku si fenomenet e parejnë. Nuk është ajo që mund të thuaj, sekretari për dëshës vendosë me konfortësi, me drejtësi, po të vendosë me konfortësi të me interes, janë pytje miliona që mund të sigurohen me 3-4-5-10 kandidatura të si të fitojnë. Urojë bashkërisht, këtë herë të jadonë, urojë bashkërisht në një mobilisit të matë që në të kemë, kandidatura e profesionitate të rezultojë me një votë fuqishme, kontare, nacionale, dhe ju keni sigurë se më pas të me, unë do të atjem situatë të ndonë dhe qeshtja kryhet 50% me 30 frimë. Urime, sukcese dhe shëndetjeve. Falemderit.